Vjen t'asim bitardhën e Partisë Demokratike që nga vendimi për vullën deri tek reagimi ambasadës disa minuta më parë. Në studio kam zonjën Rudina Hajdari, ish deputete e Partisë Demokratike. Zonja Hajdari, faleminderit që erdhe. Faleminderit për ftesën. Mersi. Ke një koment në lidhje me deklaratën e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Po, mendoj që për mendimin tim nuk ka asgjë të re në këtë reagim, nuk është se përbën diçka një lajm të ri, mendoj që marrëdhënia që ambasada amerikane ka vis-a-vis zotit Berisha nuk është se ka për të ndryshuar, nuk pres që të ketë një ndryshim në të ardhmen, por kjo gjë nuk duhet ta pengoj Partinë Demokratike që të ketë marrëdhënie të mira, të përmirësoj marrëdhëniet me ambasadën amerikane apo me Shtetet e Bashkuara. Mendoj që zoti Berisha a di tashmë situatën e tij. Ky lajm thjesht tregon qartë që ambasada amerikane nuk ndryshon pozicion dhe ne si Parti Demokratike duhet bëjmë çka është e mundur që kjo situatë mos na cënoj ose ta kejsoj marrëdhëniet tona me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse ata janë aleatët tanë kryesorë, si për Shqipërinë dhe Shqiptarët, kështu që nuk mund t'i anashkalojmë dot. Dhe duke qenë se është një marrëdhënie e tillë, ne i kemi patur aleat shumë të rëndësishëm si edhe Parti Demokratike, ndaj duhet bërë çka është e mundur që të zgjidhim pra këtë problem, nëpërmjet zotit Berisha që mendoj me urtësinë e tij dhe me vizionin e tij do ta gjejë mënyrën që t'i hap rrugë Partisë Demokratike dhe një leadershipi të ri, i cili mund të ta ketë këtë marrëdhënie të shëndoshme. Shpresojmë shumë, po kishte një detaj në qëndrimin e ambasadës amerikane, në fakt që më tëroj që vëmendjen, tha: kujdes ata që bashkëpunojnë me non gratat. Tani duhet të kenë kujdes gjithë struktura e Partisë Demokratike që të bashkëpunojë me kryetarin e partisë, pra si mund të veçohet partia nga zoti Berisha. Mendoj që ambasada nuk mund të diktojë dot se si sillen deputetët apo antarët e Partisë Demokratike. Është Partia Demokratike është autonome dhe funksionon me statutin e vetë dhe ka rregullat e veta dhe çdo njeri ka pavarësinë të sillet ashtu siç ka dëshirën për të mbrojtur interesat padyshim të Partisë Demokratike. Por në këtë qasje mendoj që ne duhet bëjmë çka është e mundur si Parti Demokratike, duke ditur rëndësinë dhe peshën e ambasadës amerikane dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, që janë vërtet një aleat i rëndësishëm strategjik për Shqipërinë, por edhe kanë qenë një aleat dhe mbështetës si tank kryesor si parti, si forcë politike që prej fillimit të saj. Dhe bashkëpunimi me ta duhet të jetë një nga prioritetet tona. Po, a mund ta shkëpus nga vetja pjesën tjetër të partisë, zoti Berisha, duke qenë kryetari i saj, duke qenë në kushtet e arrestit të shtëpisë, duke qenë në kushtet e shpalljes non grata? Pra, është një deklaratë e cila në një farë mënyrë përcakton të ardhmen e Partisë Demokratike dhe vjen në një moment shumë decisiv, në momentin kur duket se demokratët janë bashkuar, grupimi i zotit Basha po shpërbëhet, sepse orëve të fundit ka pasur kalime deputetësh në atë që tashmë është Partia Demokratike zyrtare. Si e shikon të ardhmen? Por, shiko, zoti Berisha, unë mendoj për t'i bërë një lojmë rezumeje situatës tani më, por edhe këtyre 2-3 viteve të fundit, mendoj që zoti Berisha ka fituar shumë beteja. Dhe me të drejt ai ka kërkuar drejtsin mbi pa drejtsit që janë bërë. Dhe shpesh herë unë kam parë që demokratët e kanë ndjekur zotin Berisha dhe e vlerësojnë atë bashkarisht për rolin që ai ka luajtur brenda Partisë Demokratike si një njeri shumë i rëndësishëm që prej themelimit të saj. Dhe do mbetet padyshim një njeri shumë i rëndësishëm brenda Partisë Demokratike. Mendoj që është një politikan i suksesshëm, mendoj që ka për të mbetur gjithmonë një udhëheqës shpirtëror i Partisë Demokratike. Mendoj që vlerat e tij nuk do ikin asnjëherë si lider i Partisë Demokratike, por mendoj që beteja e tij e fundit duhet të jetë pikërisht për të hapur rrugë dhe për të zgjidhur
Po, për të zgjidhur këtë situatë me Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe për të, siç e thatë edhe ju, për të diskutuar mbi të ardhmen e Partisë Demokratike për 15 vitet apo në 30 vitet të ardhshme. Po, ai ka mekanizmat ardhmja... Partia Demokratike që të prodhojë një lider të ri, sepse po të them kokën pas ato që janë, le themi, prodhuar nga Zoti Berisha. Po, dhe kjo është nëpërmjet, prandaj unë jam partizana asaj që duhet patjetër që ne të kemi një garë reale. Nuk mund të jetë asnjë person i deleguar nga Zoti Berisha, po sidomos nga Zoti Berisha, sepse e kemi parë në të shkuarën që kjo e ka dëmtuar Partinë Demokratike. Dhe nëse nuk do ketë një garë reale, atëherë kjo do ishte gati vdekje prurëse për Partinë Demokratike. Pra ky është një mundësi për Partinë Demokratike për të forcuar dhe për të ringjallur atë shpresën qoftë të qytetarëve që sot mezi presin që të ndryshojnë, të ketë një lloj rotacioni politik, sepse në Shqipëri ka vite të tëra që qytetarët janë lodhur me qeverisën e tanishme, por nuk shikojnë, nuk i kthejnë dot syt nga ana tjetër për shkak se shumë konflikteve siç ka ndodhur këto 2-3 vite të fundit të rëndomta, midis krave që kanë copëzuar Partinë Demokratike, plus pastaj dhe vendimeve të gabuara siç ishin ato të lënies të mandateve apo bojkotimit të zgjedhjeve lokale. Pra, këto, nëse këto mos të kishin ndodhur deri tani në këto momente, unë mendoj që Partia Demokratike sot do ishte në pushtet. Por ta jemi në këto kushte. Dhe me që jemi në këto kushte, ka gjithmonë një zgjidhje dhe zgjidhja për mua është që Zoti Berisha duhet të gjejë mënyrën. Pyetja është kur? Kur? Sepse deputetët e Partisë Demokratike janë shprehur se deri në zgjedhje do të shkojmë me Zotin Berisha. Tani duhet tani të kemi një kandidat për kryeministër nga ana e Partisë Demokratike apo pas zgjedhjeve? Deri në zgjedhje gjatë fushatës do të jemi me Zotin Berisha. Mendimi im është që përpara zgjedhjeve, sepse duhet të shkojmë me një kandidat për kryeministër i cili pra, nuk i ka këto marrëdhënie të cënuara me Shtetet Bashkuara të Amerikës, që është ngjall një shpresë të re për Partinë Demokratike, për opozitën, për vendin, për qytetarët që thith atë elektorat gri që sot është distancuar nga politika, nga opozita, nga hatërmbetjet e ndryshme që mund të kenë me demokratët. Dhe mendoj që figurat e reja, një ekip i ri, një leadership i ri në Partinë Demokratike, do ta ndryshonte situatën, do ta shkartiste situatën, do bënte që Partia Demokratike të merrte pra një fytyrë tjetër ose të merrte një freski tjetër si forcë politike dhe të pse jo të bëheshe më moderne, të bëheshe më vitale, më bashkohore pra me ditët e sotshme. Dhe këtë duhet ta bëj jo vetëm nëpërmjet imazhit, por edhe nëpërmjet ideve të reja, të ketë një vizion të qartë, të ketë një platformë, planet qarta se si Partia Demokratike do ishte një forcë qeverisëse, se si ajo do i bënte gjërat ndryshe dhe më mirë se qeveria aktuale. Çfarë mendon se do të ndodhë me grupimin e Zotit Basha? Tashmë nuk kanë as vul, as logo. Po ama janë një grupim, si pas Zotit Basha, i organizuar, kam pareqitur para disa ditës gjithashtu edhe programin për 2025-ën, a do të shkojnë ata tani tek Partia Demokratike zyrtare? Nëse ata ndihen demokrat, dhe nëse ata vërtet duan që shtëpia e tyre, Partia Demokratike, që ata kanë qenë pjesë ose janë bërë pjesë, viteve të fundit, mendoj që duhet të kthehen te shtëpia e tyre dhe duhet të bëjmë pjesë dhe nëpërmjet kësaj interviste i bëj thirrje që ata të bëjnë pjesë e Partisë Demokratike, sepse vetëm kështu ne mund të shkojmë drejt një bashkimi të vërtetë dhe mund të kemi forca së bashku për të bërë diçka më të mirë, qoftë për Partinë Demokratike, por edhe opozitës në këtë vend e Shqipërisë që vërtet e ka nevojë që opozita të ringrihet dhe të forcohet. Pra mendoni se pa ta nuk do të ketë rotacion politik? Mendoj që sa më shumë bashkojmë, aq më mirë. Dhe kjo është thirrja ime, kjo është shpresa ime dhe dëshira ime. Por përveç tyre ka edhe njerëz të tjerë, kuptohet, por si deputet kanë peshën e tyre dhe unë uroj shpresoj që ata të bëjnë pjesë. Pastaj nëse nuk e shikojnë gjykojnë se kjo është zgjidhja më e mirë, atëherë mund të por ajo çka unë
dua të them po ashtu është, nëse ata nuk janë dakord me zotin Berisha, ka njerëz mjaft, siç edhe unë kam rezervat e mia në kuptimin që jo personale, por vetëm mënyrën se si unë shikoj të ardhmen e Partisë Demokratike dhe si e shikoj një zgjidhje brenda Partisë Demokratike në këto kushte që jemi sot, ka njerëz mjaft brenda Partisë Demokratike që mendojnë ndryshe dhe nuk do të thotë që duhet detyrimisht të mbështesësh zotin Berisha që të jesh pjesë e Partisë Demokratike dhe të punosh në funksion pra objektivit që kemi gjithë bashkë. Dakord, po si do të garantohet e drejta e fjalës së këtij fraksioni nëse do ta quajmë kështu? Po sa më shumë të jemi, sa më të bashkuar të jemi, besoj që do të dëgjohet zëri të gjithëve. Por nëse ne rrim në distancë dhe nuk e themi opinionin tonë dhe nuk bëhemi bashkë, nuk do jetë mundur pra që të kuptohemi mirë dhe nuk do jetë absolutisht asnjëra palë nuk fiton në këto kushte. Prandaj më e mira duhet mendojmë jo për individët, por duhet mendojmë për idetë dhe objektivin që kemi. Në gjykimin tënd janë të shumë demokratët që kanë mbajtur qëndrim asnjë anës, pra as me zotin Berisha, as me zotin Basha, dhe çfarë do të ndodh me ta tani? Do t'i bashkohen Partisë Demokratike zyrtare? Këto tre vite kanë qenë goxha të vështira për demokratët dhe ka patur një efekt goxha të dhimbshëm, si më them, brenda strukturave të Partisë Demokratike, kur ke parë dy palë. Dhe ka treguar qartë, nuk ka qenë një situash një ndarje aq e fortë sa që mendoj, pretendoj zoti Basha, që donte ta bënte, sepse aktivizmi tyre nuk ka qenë vërtet real dhe nuk ka qenë i dobishëm deri atë pikë që Partia Demokratike të pësonte një dëm shumë të madhë, por gjithsesi ka qenë një dëm. Dhe ajo që më vjen keq është pikërisht për ata demokratë që jetojnë në për strukturat e ndryshme, jetojnë në teren, janë aty në teren gjithkohës dhe nuk kanë ditur, kanë qenë në siklet se si të shpjegohen, se si të qasen me ish kolegët e tyre apo me demokratë të tjerë. Pra, ka qenë shumë e vështirë sjellja se si të zgjidhim këtë ngërç. Tani që ky ngërç nuk është më, duhet që ne t'i lëmë të shkuarat, të hatërmbetjet pas dhe të ecim përpara. Unë e di dhe shpresoj që Partia Demokratike ka vlera shumë të larta dhe një prej tyre është falja dhe ne duhet jemi sa më të afërt dhe jemi fund fundit, jemi demokratë dhe jemi motra dhe vëllezër, si thua, me njëri tjetrin, kemi një afërsi dhe mbështetje shumë fort për njëri tjetrin dhe ky është rasti që ne të bashkohemi dhe këtë kuftem bashkohemi flas gjithmonë për terrenin, por edhe sipër se ju përmendët deputetët, por është akoma më rëndësishme që dhe ata demokratë që kanë qëndruar në distancë apo kanë patur hatërmbetje apo që janë bashkuar zotit Basha, ky është momenti që ne të gjithë bashkohemi jo për zotin Berisha, por për Partinë Demokratike, që Partia Demokratike të ketë një të ardhme edhe për 15-20 vite të ardhme, dhe pse jo të jetë forca qeverisë së nesër në 9 muaj të ardhshëm. Vetëm nëpërmjet bashkimit ne mund të arrijmë këto. Keni një qëndrim për sa i përket pozitës që ndodhet zoti Berisha, pra në arrest shtëpie, marrëdhënien që ka me institucionet e drejtësisë, tashmë është bërë e zakonshme që ti sulmoj, qoftë zoti Berisha, qoftë zoti Meta? Dgjoj, unë dosjen e zotit Berisha nuk është se e kam lexuar dhe nuk jam qasur në atë farë pike që të di vërtet se çfarë ka brenda. Por di të them që drejtësia e sotme duhet të mos përdorë dy standarde në një farë mënyrë. Nëse zoti Berisha vërtet ka diçka që duhet dënuar, atëherë si duhet përdorë një standard për të gjithë dhe pa tjetër që ai duhet dënohet dhe të vuaj dënimi si çdo njëri tjetër. Por nëse kemi standarde dyfishta, këtu fillon pastaj edhe ne bjem dyshim se si po funksionon sot SPAK apo sistemi drejtësisë. Sepse e vërteta është që sot zoti Berisha është në akuzë, por është në arrest shtëpie, por po ashtu kemi edhe rastin e zotit Ilir Beqa, që vërtet ka pothuajse të njëjtën akuzë, por është i lirë, pra pse janë përdorur dy standarde. Dhe nëse ne do vërtet do krijojmë një besim te reforma në drejtësi apo te SPAK apo te institucionet e reja të SPAK të kësaj drejtësie të re, mendoj që duhet të përdoret një standard. Pra mos të lejojmë që të ketë ndikime indirekte në këtë
në këto institucione, sepse vërtet kjo pasaj do ndikonte dhe do ulte besueshmërinë te drejtësia. Ju besoni tek drejtësia e re, tek SPAK konkretisht? Un jam tip optimist dhe patjetër që besoj tek drejtësia e re dhe mendoj që si politikane mendoj që pushtetet duhet të jenë të ndarë, duhet të kemi check and balances, duhet të bëjmë çka është e mundur si politikanë që mos u ndërhyjm te sistemi drejtësisë dhe duke patur këtë sjellje dhe duke parë që ka patur rezultate në sidomos nga ana SPAK dhe ditët e fundit që i kemi parë, pra ngjarjet e fundit që kanë ndodhur, arrestimet e fundit që kanë ndodhur, të gjitha sfidat që ka patur SPAK në këto 3-4 vite a më shumë, në kanë qenë shumë të vështira sepse jemi në kushtet ku Shqipëria është kryer në një narkoshtet, ka shumë njerëz të cilët janë të përfshirë me trafik droge dhe që janë këtu duke pasur aparat dhe janë sfida goxhat nda dhe këto patjetër nuk kanë funksionuar vetën, i kanë patur lidhjet me qeverinë padyshim, sepse vetëm kështu ata kanë operuar dhe janë bërë pjesë pra e sistemit shqiptar dhe të biznesit. Ndaj sfidat kanë qenë të mëdha, qoftë lufta ndaj korrupsionit është një luftë e vazhdueshme, nuk është një luftë e lehtë dhe unë mendoj që çdo kush është duke e parë me vëmendje çdo lëvizje të SPAK dhe nëse ne shikojmë, nëse ata do përdorin dy standarde për politikanë të ndryshëm të PD-s apo të PS-s, kjo pastaj do uli besueshmërinë. Dhe në këtë rast në zotit Berisha, mendoj që kjo ka ndodhur me rastin e zotit Beqa që është pothuajse për të njëjtën akuzë, pra ai është i lirë. Zoti Beqa paraqitet, zoti Berisha nuk u paraqit pavarësisht kërkesës. Kjo ishte diferenca. Por diferenca e vërtetë është kjo, por nga ana tjetër jemi në kushtet kur zoti Berisha është në arrest shtëpie dhe nuk ka diçka konkrete. Nuk ka ende komunikim akuze, po kam një pyetje të fundit. Do të rikthehesh politikës aktive mbas vendimit të gjykatës apelit për të kaluar vulën, logon, flamurin tek Partia Demokratike Zyrtare tek zoti Berisha? Unë mësoj që kam qenë jo në mënyrë aktive siç kam qenë gjatë periudhës që kam qenë deputete, por kam qenë aktive brenda Partisë Demokratike, kam qenë pjesë e Kongresit të Partisë Demokratike, kur edhe kam qenë nga folset në atë kongres, kam marrë pjesë edhe në përvjetorin e 32 të themelimit të Partisë Demokratike, ku edhe aty kam marrë pjesë dhe kam folur mbi vizionin tim se si e shikojun të ardhmen e Partisë Demokratike. Jam pjesë e strukturave të Partisë Demokratike, jam antare e Këshillit Kombëtar, kam qenë angazhuar në njësinë 2 të Tiranës, ku jam marrë për rreth një viti me atë zonë dhe vazhdoj në mënyrën time të jap kontributin. Dhe ky është një moment, pse jo, një moment shumë i mirë për dhënë mesazhet e duhura dhe për të dhënë akoma më shumë kontribut për të ndihmuar Partinë Demokratike për qenë sa më e fort, sidomos para zgjedhjeve të 2025-s. Të lutem edhe një përgjigje shkurt. Ju e shikoni të ardhmen e Partisë Demokratike pa zotin Berisha? Po, e shikoj, patyshim që e shikoj, sepse Partia Demokratike nuk duhet të jetë një parti e cila është e rrethuar drejt një individi. Partia Demokratike duhet të ekzistojë gjithmonë për te leadershipit saj. Zonja Hajdari, faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Faleminderit, Ivan.